L'Isola di Rina Ritorno Assassino është libri kushtuar shkrimtares italiane Rina Durante, e cila kaloi fëmijërinë e saj të lumtur dhe të shkujdesur në ishullin e Sazanit gjatë viteve 1930, kur i ati ishte komandant i artilerisë së batalionit Regja Marina deri në fillimin e luftës së dytë botërore. Përmes një dokumentari, të pranishmit vizituan vendet ku Rina Durante kaloi fëmijërinë e saj. Katerina nuk hoqi dorë në Shqipëri. Ajo ka bërë një nga albumet më të bukura që mund të ekzistojnë për gruan shqiptare. Gratë italiane nuk janë vetëm shumë të bukura, shumë elegante, po janë dhe shumë të guximshme dhe janë shumë trime. Sidomos në vitet e vështira 97-98. Në prani të regjizores së dokumentarit, Caterina Gherardi, shkrimtares italiane Ada Dono, si edhe të shkrimtareve Diana Çulli dhe Tatiana Kurtiqi, që realizuan tekstet e librit, u shfaqën për herë të parë fotografi të viteve 30 të ishullit të Sazanit, ku dikur banonin 2000 ushtarak së bashku me familjet e tyre. Në ishull ka pasur maternitet, spital, kinema, dyqane, pallate, kopshte dhe shkolla, por tani aty nuk jeton më askush.